do të ndodh në vim. Zoti Mërtirit, përshëndes, faleminderit. Protest, ju lutem regjia audion e Mërtirit sepse nuk e dëgjojmë në studio. Protest, siç tha edhe Zoti Baçi, në 11 korrik përpara kryeministrisë me disa kërkesa. Ndërto, lironi liderin e opozitës, një slogan, në fakt një kërkesë që kemi kohë që e shikojmë. Unë fillimisht kam një kuriozitet se nuk e kam më thuaj. Pse u tërhoq nga 12-a 11? Doja një kështu. A, ç'është organizimi? Thjesht ç'është 24-oshi? Ç'është organizimi? Duhet dim një gjë që nuk besoj se janë kushtet më të favorshme për të bërë një protestë dhe ne këtë e dim. Stina e nxehtë, temperaturat e larta, sezon turistik ku njerëzit lëvizin, dhe nuk ka asgjë të keqe që ne kemi diskutuar dhe në mbledhjen e kryesisë për datën, kemi shumë data i kemi qarkulluar, i kemi diskutuar ku është më mirë dhe më lehtë. Nuk ishte vendosur akoma në fakt, nuk u mor vendim në kryesisë, se vendimi merret në Këshillin Kombëtar, po siç do zakonisht diskutimi që u bë, më shumë u dakorduar për datën 12 dhe në media rrodhi dhe mediat më njëherë than se nuk pra ka pasur një qendrim zyrtar. Po, nuk ishte qendrim zyrtar. Dhe në diskutime sipër pati diskutime pastaj me kryetarët e degëve në përrethe. Dhe në, sidomos në Tiranë, por jo në përrethe, kryetarët e degëve të Tiranës që dhanë mendimin për ditën e ëjtë në datën 11 për të qenë një ditë më, edhe se është ditë parlamenti, ku ne jemi në parlament. Aha. Dhe patjetër ne do të japim mesazhet e duhura të ditë në parlament për punën e protestës, por duhet mendojmë edhe gjën tjetër se s'është sekret që ta them, dita e prëndë, duke qenë fundjavë, unë mendoj që shumë nga qytetarët ndoshta dhe fillojnë televizin për fundjavën dhe të ikin dhe ne u heqim të drejtën e qenies një protest. Shumë e thjeshtë Ergysi, domethënë nuk ka pasur ndonjë e qartë, po më duken një shumë të paorganizuar, sa që se nëse ç'është organizimi. Mirë, ka Zoti Baçi, ka pasur rjedhje, ka pasur rjedhje. Nuk ka qenë një qendrim zyrtar për datën 12. Ishin ende në bisedë. Kuptoj këtë që këta e kanë nisur datën 12, pastaj thonë, "Oh, kemi harruar një detaj të vogël që njerëzit ikin në plazhe dhe ta bëjmë datën." Kështu e thua ti. Nuk bëhet revolucioni kështu. Revolucioni nuk bëhet, shikoj se ngatruami çik se të arkoj këtu qep aty shkeptuar nuk lidh atje zgjidhte. Me gjithë që jeni komplet në herë, kjo është nuk pastaj këto shpjegimet teknike mund të jenë të lloj-llojshme, po me gjithë vlerësimin që kam për inteligjencën që ke për të kapur me detaje, sinqerisht do t'ju thoja të bëhemi më pozitiv për opozitën në këto situata. Po mirë, bëhemi objektiv, pra, Mërtiri, tashmë kemi Partinë Demokratike Zyrtare, një realitet të ri, vula në bazë vendimit Gjykatës Apelit ka kaluar të Zoti Berisha, ky është realitet apo është ajër? Realitet, kjo është fakt, nuk është thjesht vula, gjykata i dha vendimin, nuk në këtë pikë, nuk janë thjesht një grupim, nuk është as foltore, as rithemelim, bëhet fjalë për opozitën, kjo është opozita. Opozita, mendoj unë, nuk është, pra, këta kanë thënë vetë, unë tashmë përdor fjalët e këtyre. Opozita nuk është vula. Kanë 3 vjet kur se kishim vulën, kishin gjithkohë që të thonin, opozita nuk është vula, ai tjetër është lulcim vula, tashmë u bë sali vula këtë. Domethënë, pra, opozita është legalizuar, përfundimisht është legalizuar opozita dhe kemi të drejtën që tek ajo fleta e votimit Ergys të vihet sigla e partijës.